Tentativë 33 tjetër. ditë janë për t'u takuar. Qëre, Pse të shkohet në zgjedhje për një president? Me ekzistu vullneti dhe Po kjo 33 mund orë me janë shku njësoj, pse mjaftueshme. mos shkohet në zgjedhje për një president? Po pse të shkohet? E pse mos E shkohet? pse të shkohet? Sepse kemi pas para 3 muajve Sepse zgjedhje. llogaritet që zgjedhjet prodhojnë cilësi të re. Më fal. Edhe zgjedhjet, apo është dëshmu se ka zgjedhjet tregu gjithmonë, cilësi të re. koleg dashtun. Shumë cilësi. Zgjedhjet gjithmonë, çdo rrethon, ku do herë, janë në të mirën e demokracisë. Jo nëse mbahen çdo avancojnë 3 muaj demokracinë. ditë. Jo nëse mbahen çdo 3 muaj ditë. Jo nëse mbahen Nuk çdo ka 3 muaj kriter ditë. për A ajo do të flet çdo për 3 muaj ajo ditë, zgjedhje minimale. 40 vjet mas e luftës dytë sistemit. botërore Itali, çdo 4 muaj Po, muaj veç, zgjedhjet. Nuk e ka rrit demokracinë Demokracia Italia. ndalon në shkelqe. Jo, nuk e ka rrit demokracinë. E Absolutisht. ndërtojnë zgjedhjet demokracinë zoti Muja. Jo çdo 3 muaj ditë. O të Zgjedhjet bojnë fleksibil, o të bojnë, o të të gdhandin si qytetar, Absolutisht, jo. o të mësojnë qysh me votu. Njerëz lodhen, njerëz lodhen, njerëz nuk dalin. Ka lodhje be është me votu Muja. Dojnë me dal. Ka lodhje me dal me Abstenojnë me qëllim. Ibrahim Sepse Rugova nuk dhe ke njehen mish në mirë reprezentuar. Muja. Ibrahim Rugova ju thoj ke këtu në herë, kur u konë dujonja marë, ju thoj ke vish në mirë, si për fest, merë një gratë e fëmijët, tritunit, që i kanë 18 vjetë e nalë, e dilni e votoni sepse votimi o fest për Çdo 3 Republikën. muaj ditë.